Në fakt duket se Rusia në që është në luft me Ukrajinën ka patur impaktin e saj edhe në ekonomi, por konkretisht në turizm. Në të gjithë vëndet e Europës, që është tyllën kërësore të zhvillimit e ekonomis, duket se kanë turizmin. Një ndërto është edhe Qipro, i cili... Ka parashikuar që këtë verë të ketë humbje të konsiderueshme në turizm dhe në akumulimin e të ardhurave. Ekspertët e turizmit, por edhe shëqatat si dhe Ministria e Linjës, ka parashikuar që dëmi i konsiderueshëm të jetë rrët 600 milion euro, ndërko që logaritet se një e peste e turisteve që gjithdo vit kanë shkuar në Qipro në pushimet e verës, të jenë nga Rusia dhe Ukrajina, pra dy vënde potencialisht me, me të ardhurat të, të mëdha, por ndërko që kanë dikuar edhe në zhvillimin dhe rritjen ekonomike. Të pak të janë ata struktura hoteliere që kanë marrë një strategji për si për për të ndikuar në ndryshimin e prenotimeve për të mos i anulluar ato. Kjo kanë dikuar që ata të lidhen me linja aerore të ndryshme për të bërë transitin në ato vënde që nuk janë të sankcionuara që nuk kanë sankcionuar Rusin për shkak të luftës. Ate janë Izraeli, janë Serbia dhe Gjeorgia, pra janë tre vënde që mund të kryet transiti që më pas të shkohet në Qipro për pushimet e verës. Por në fakt nuk është Qipro i vetëmi vënd që ka parashikuar këto humbje të kontrolë konsiderueshme për sezonin e verës, janë edhe disa shtetet të tjera, që gjatë sezonit të verës kanë arrin pikun e sezonit turistik, por edhe të grumbullimit të turistëve nga e gjithë bota, konkretisht nga në Turqi, në Egjipt edhe në Kubë.